Të nderuar teleshikues televizionit Klan, mirëmbrëma. Ju flas nga studio e këtij televizioni ku sapo ka mbritur Benard Fischer, një nga albanologët më të njohur aktualisht amerikan, profesor i Universitetit të Indianës. Zoti Fischer, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Benard Fischer është aktualisht një nga historianët më serioz për sa i takon studime mbi historinë e Shqipërisë, kryesisht ato që lidhen me periudhën e mbretit Zog, pra nga viti 1924 deri në vitin 1939 dhe tashmë së fundi një libër i dytë që ka të bëjë me luftën në Shqipëri, pra luftën e dytë botërore në Shqipëri nga viti 1939 deri në vitin 1945. Një periudhë e trazuar e cila për një kohë mjaft gjatë, sidomos nga historiografia komuniste, është parë në një këndvështrim krejt të njanshëm dhe natyrisht jo realist, një periudhë e cila duket sa e largët, por aq edhe aktuale. Nuk duhet të harruar që një pjesë e madhe e fantazmave të shkuar, sidomos fantazmave politike të luftës dytë botërore, ndeshjeve midis nacionalistëve dhe komunistëve, janë transmetuar edhe në politikën aktuale shqiptare pas viteve 90. Dhe nuk do të ishte shumë çudi të thuaj që përpjekjet për të sqaruar të shkuarën janë një mënyrë ose tjetër përpjekjet për të sqaruar të tashmen. Siç e thash, zoti Fischer ka botuar 2 libra në Shqipëri me ndihmën e shtëpisë librit të Fondacionit Soros dhe të botuar nga shtëpia botuese Çabej. I pari është Mbreti Zog dhe përpjekja për stabilitet në Shqipëri, libri i dytë është Shqipëria gjatë luftës në vitet 1939-1945. Një përpjekje mjaft serioze për sqaruar pak këtë periudhë kontradiktore të historisë së Shqipërisë. Zoti Fischer, kur jeni angazhuar me Shqipërinë, në cilin vit dhe si ka ndodhur kjo? I've been dealing with Albanian topics now for, probably 15 years, sometimes longer than I can remember. Më duket se nuk e mbaj mend as vet, ka 15 vjet që unë po merrem me historinë e Shqipërisë tashmë. And it came about principally as a result of the people that I worked with at the University of California, where I took my PhD. Si fillim ishin njerëzit me të cilët punova në Universitetin e Kalifornisë, ku mbrojta një PhD, të cilët mësovën në mend mua një temë të tillë. And particularly my mentor, a man by the name of Dmitri Georgievich, who was one of the probably best-known Serbian historians. Dhe ai që e quaj mentori im, I cili Dmitri Georgievich, që është një nga historianët më të shquar serb. And he encouraged me to expand my interest in Albanian topics. I cili më inkurajoi që të thelloj interesat e mia për temat që kanë të bëjnë me Shqipërinë. Më parë, a kishit në një lidhje me Shqipërinë përpara këtij vendimi? No, not really. I learned about Albania, of course, somewhat earlier, but basically as a result of courses that I took at the university. Jo, nuk mund të them se kisha dëgjuar për Shqipërinë, por ishin vetëm kurse të cilët mora në universitet, të cilët më bën mua të interesohem për të. Ju thoni në librin tuaj që keni vizituar Shqipërinë për herë të parë në vitin 1989. Është e vërtet? Actually, it was in 1988. Në fakt, isha në 1988. Si ishte mundur një Amerikan në Shqipëri në vitin 1988? I live in the United States, but I travel on a Canadian passport, and I came with a group of English people from London. Në fakt, unë vërtet jam Amerikan, por kam një pasaport kanadeze me të cilin udhtoj. Dhe kur erdha në Shqipëri, erdha me një grup anglezësh. Dhe a ishin ndjeni autoritetet e Tiranës që ju ishit duke bërë studime për historinë e Shqipërisë? Dhe sidomos për një periudhë delikate siç ishte ajo e Mbretit Zog? Well, I think not. I certainly did not make it public while I was here. I was here for only 10 days, basically just to get a feel for the country, to travel around and meet some Albanians inside Albania. Jo, nuk e dini. Në fakt, unë nuk e bëra të ditur, nuk e bëra të njohur botërisht, që unë po punoja për një temë që të kishte të bënte me Shqipërinë. Erdha për të njohur Shqipërinë, për të njohur me vendin, për të krijuar një ide nga afër për këtë vend. Dhe cili ishte impresioni juaj I parë nga Shqipëria e atij viti? Njerëzit e tij. Well, I had a series of impressions. First of all, I was very much impressed with not only the beauty of the countryside, the beauty of the country as a whole, but also the friendliness of the people. A mund të them se pata një mori përshtypjesh, më bëri shumë përshtypje veçanërisht natyra e vendit, natyra në përgjithësi e fshatit, e vendit të tërë dhe sidomos mikpritja e njerëzve. The structure of the state and the, I suppose, level of repression perhaps was a surprise to me as well, certainly in comparison to the other countries of the Balkans, which I have visited many times. Struktura e shtetit padyshim më bëri përshtypje dhe sidomos niveli I shtypjes që pashun këtu në krahasim me vende të tjera të Ballkanit, të cilat kisha vizituar më parë.
Zoti Fischer, në analizat tuaja ose në studimet tuaja, cilat burime arkivore keni shfrytzuar? In your Jashtë studies, Shqipërisë. Yes, a great many. I've spent, probably months, if not years, going through the archives of Great Britain, Italy, Germany, the United States, Austria, most that I could find. Much of this material is located either in London or in Washington, D.C. Në fakt kam studiuar shumë arkiva, duke filluar nga ato të Britanisë së Madhe, të Gjermanisë, të Italisë, të Austrisë, të Shteteve të Bashkuara. Do të thojë megjithatë që një pjesë e madhe e materialeve ndodhet në arkivat e Britanisë së Madhe. The Allies, the Western Allies, at the end of World War II, basically took with them the captured documents from the Germans and the Italians to England and France, or England and the United States rather, made copies and then returned them. Sepse kur ikën aleatët mbas luftës së dytë botërore, ata morën me vete pjesën më të madhe të dokumentave të cilat I depozituan kryesisht në Britaninë e Madhe në Amerikë. So there is a vast wealth of material. For example, with regard to the German documents from 1939 to 1945, in Washington there are perhaps 36,000 rolls of microfilm. Dhe ka një numëri shumë të madhe dokumentash të cilat gjenden në arkivat e Washingtonit, janë rreth 36.000 filma që kanë të bëjnë të depozituara pra nga dokumenta që kanë të bëjnë me gjermanët që janë në Washington në arkivat e ty. Which took some time to go through, as you can imagine. Dhe besoj e kuptoni vetë që duhet një kohë mjaft e gjatë për t'i parë këto arkiva. A mendoni që burimet arkivore shqiptare janë deri diku të varfra në studimin tuaj? Well, so far I haven't had an opportunity to see them frequently. I've seen them once or twice, but I haven't really studied them. I expect that there are probably a good many documents in the Albanian archives which would impact on this particular topic. One of the reasons I was unable to access them for this book was that the research was essentially completed by about 1992 before these archives became available to me. Do thoya që ka arkiva, duhet ketë mjaft dokumenta edhe në Shqipëri, megjithëse unë vetë nuk kam pas mundësi t'i shikoj. Mund kem parë një herë ose dy herë, i kem studiuar këto arkiva, dhe arsyeja pse unë nuk kam pasur mundësi t'i shikoj është sepse librin tim e përfundova, këtë librin e përfundova në vitin 1992. Pra deri atëherë s'kisha mundësi përpara asaj kohe të vija në Shqipëri të shikoja. And therefore, I would offer this book as a contribution to the debate on Albania during World War II, as opposed to a definitive work. Dhe këtë libër do ta rekomandoja ose do ofroja si një kontributin tim për gjithë debatin që bëhet për Shqipërinë dhe për luftën e dytë botërore. Unë do filloj me disa pyetje konkrete që I takojnë pikërisht këtij debati mbi luftën e dytë botërore në Shqipëri. Meqense ju keni bërë keni shkruar një libër mbi mbretin Zog dhe periudhën Since you have written a book on King Zog si dhe këtë mbi luftën e dytë botërore, and the Second World War, duhet ju pyes në këndvështrimin tuaj, largimi I mbretit Zog në 7 prill të vitit 1939 nga Shqipëria. Në këndvështrimin tuaj ishte një veprim I detyruar? Was it something that he was apo një veprim I obliged to papërgjegjshëm do? politikisht? Well, I suppose one could argue for really both positions. Certainly, Mund të thuash se ka argumenta për të dy mendimet. certainly the overwhelming power of the Italian forces would have ultimately defeated him even had he remained. Sepse edhe po të kishte ndonjë mbreti Zog në Shqipëri, padyshim forca jashtëzakonisht e madhe ushtarake e Italisë do të kishte bërë që ai të dështonte megjithatë. However, I think he certainly did considerable damage to his own position. Indeed, I would argue he destroyed his position by leaving Albania as quickly as he did. Por duke u larguar nga Shqipëria me atë shpejtësi që ai u largua, personalisht mendoj që I bëri një dëm shumë të madh pozicionit të tij, në fakt e shkatroi fare atë pozicion. And I think one of the reasons why the British in particular refused to recognize Zog as the official government in exile is because of the fact they believed he had lost his credibility within Albania. Dhe një pse britanikët refuzuan të njohin mbretin qeveri me shqiptarëve ishte pikërisht arsye pra largoi nga pozita e tij. Partially as a result of his Italian invasion.
Pra, pjesërisht për shkak të reagimit të ndaj pushtimit italian. Si shpjegohet, zoti Fischer, që pjesa më e madhe e qeverive të rëndësishme perëndimore nuk reaguan ndaj pushtimit të Shqipërisë për Italisë? Historiografia shqiptare vazhdimisht ka nënvizuar faktin që ditën e pushtimit anglezë u nis për një weekend të gjatë ose një pushim një javor në Skoci. That's absolutely true, and the British, I would suggest, went even further and essentially recognized the Italian occupation of Albania by establishing a consul in Tirana. Në fakt, shumë e vërtet kjo që thonë jo, në fakt ata shkuan dhe më larg se kaq. Ata hapën në Tiranë një konsulat britanike. Which created some difficulty for the British policymakers later in the war. Gjë e cila krijoi disa vështirësi për politikanët anglez në një fazë të mëvonshme të luftës. But I think one of the reasons for the British response was the significant impact that the Greek government and indeed general Greek policy interests in the Balkans had on British foreign policy making. Dhe një nga arsyet për mendimin tim është edhe për këtë qëndrim të britanikëve është dhe qëndrimi që mbajti qeveria greke dhe politikanët grek në lidhje me Shqipërinë. For the rest of Europe and for the United States, I would argue that they had very limited interest in Albania. Kurse për sa i përket pjesës tjetër të Europës dhe për Amerikën, do të thoja që interesi i tyre për Shqipërinë ishte mjaft i kufizuar. And as a result, were not willing to make this the issue to draw the line with the fascist powers. Dhe për këtë arsye ata nuk ishin të gatshëm që të vinin një kufi ndarës pra në qëndrimin e tyre në lidhje me alat. Zoti Fischer, një nga pikat me të cilat është spekuluar mjaft ka qenë ideja e Shqipërisë madhe të krijuar fillimisht nga italianët dhe më pas nga gjermanët. A mendoni që një pjesë e madhe e klasës politike dhe drejtuese në Shqipëri ka besuar realisht te kjo ide? Ose apo ky ishte një justifikim për të përligjur bashkëpunimin e tyre me italianët? Well, I think, for example, with King Zog, this was not a priority. Kjo nuk ishte një prioritet, do të thoja, në rastin e mbretit Zog. For a number of reasons, partially because of the opposition which Zog found amongst the various tribal leaders in Kosovo. Por një numër arsyesh, për shkak të opozitës që mbreti Zog hasin midis një numri të madh udhëheqësish të Kosovës, për shembull. For the puppet regimes which the Italians and the Germans constructed, in other words, the Albanian governments during the course of the war, the attachment of Kosovo to old Albania, if you will, was obviously an advantage, and it was something that they essentially held out to the people as justification, as you say, for their regimes. And they made it very clear that if the Italians and the Germans lost the war, Greater Albania would cease to exist. Për qeverit kukullat të cilët italianët dhe gjermanët më pas i vënë në fuqi, ideja e bashkimit të Shqipërisë me Kosovën ishte një ide e cila të rikte vëmendje dhe kishte pëlqimin e njerëzve. Prandaj këta mund të justifikonin bashkëpunimin e tyre mbas luftës, duke thënë se në rast se mundeshin gjermanët apo italianët më parë, domethënë nuk do të kishte më dhe një bashkim të Kosovës me Shqipërinë. I should mention too that I think the Germans handled this situation much more effectively in the sense that they were able really to sort of convince, I would suggest, a good number of Albanians that it was German policy which was responsible for the creation of Greater Albania, despite the fact that Italy was in occupation of Albania at the time. Gjermanët për mendimin tim e bën këtë punë më mirë se sa italianët. Ata arritën ta bindin popullin dhe udhëheqësit shqiptar se ata domethënë e bënin këtë punë më mirë, ishin në gjendje ta bashkonin Kosovën me Shqipërinë më mirë se sa italianët përpara tyre. Në burimet arkivore që keni shfrytzuar, cilat janë datët e para të rezistencës shqiptare dhe a ka lidhje kjo rezistencë fillestare me komunistët? Well, I would suggest that the earliest resistance was on the day of the Italian invasion. Rezistenca më e hershme ishte ajo në ditën e pushtimit italian. And this resistance was organized principally, I would argue, by Abbas Kupi with a group of patriots. Do të thoya që për mendimin tim kjo ishte u organizuar nga Abbas Kupi me një grup patriotësh.
This resistance, of course, did not last very long because it was uncoordinated in the sense that the government didn't participate. Rezistencë e cila megjithatë nuk zgjati shumë sepse ishte pa koordinuar dhe nuk ishte organizuar pra nga qeveria. And from that point on, resistance grew very slowly, I would suggest. Dhe për mendimin tim, mbas asaj kohe rezistenca filloi të rritej por me shumë ngadalësi. Much of it was essentially sort of hit and run by small groups. Një pjesë e madhe të cilës ishte rezistencë sporadike pra nga grupe të vogla. And some of these groups certainly had connections or at least believed themselves to be communist, although there was yet to be an Albanian Communist Party. Dhe disa prej këtyre grupeve pretendonin që ishin pra grupe komuniste, megjithse Partia Komuniste nuk ishte formuar ende në atë kohë. But as an organization, I would suggest that the Communist Party played very little role in the early years of the resistance. Por si një organizat, për mendimin tim, Partia Komuniste luajti një rol mjaft të vogël në rezistencën shqiptare. As with Në fillimet e saj. resistance elsewhere in the Balkans, the invasion of the Soviet Union was a critical factor. Siç ndryshe nga vendet e tjera të Ballkanit, ku pra pushtimi nga Bashkimi Sovjetik ishte një faktor mjaft i rëndësishëm. Up until that point, Stalin's position with regard to resisting fascist aggression was not particularly clear. Deri në atë pikë, mendimi i Stalinit në lidhje me rezistencën ndaj agresionit fashist nuk ishte shumë i qartë. Zoti Fischer, në këndvështrimin tuaj, cili ka qenë dallimi midis komunistëve dhe nacionalistëve gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri? I would suggest that the major difference is once the Communist Party was organized as a unit, the communists resisted consistently. In other words, resisted both the Italians and the Germans, whereas Kur u krijua Partia Komuniste si një njësi më vete, pra do thoya që rezistenca e saj mori një formë të qartë, qoftë kundër italianëve, qoftë kundër gjermanëve. Whereas the nationalist groups tended to resist on occasion, then withdraw, and ultimately, I would argue, almost all of them, in one way or another, either ceased resisting completely or actually began collaborating with the occupation forces. Kurse përsa i përket grupeve nacionaliste, rezistenca e tyre ishte pra sporadike, herë rezistonin, herë të rriqeshin, derisa në fund të luftës mund të them se ato ose bashkëpunuan me fashizmin, ose u tërhoqën fare. And I would credit German policy to a great extent for this result. In other words, the Germans were able to attract these various nationalist groups to their side, thereby removing them from the Albanian political scene. Dhe arsyeja për këtë qëndrim të forcave nacionaliste, për mendimin tim, mund t'ju atribuohet politikës së mirë në thonjza gjermane, pra ata ditën ta bëjnë punën në mënyrë të tillë që t'i tërheqin fare, pra përfundimisht grupet nacionaliste nga rezistenca. And ultimately, by the end of the war, the communists were the only remaining group which continued to resist the occupation forces. Sepse në fund të luftës, komunistët mbetën e vetmja forcë që mundet t'i rezistonte gjermanëve. Zoti Fischer, a mendoni që nacionalistët shqiptar mund quhen kolaboracionist në konceptin tipik të kësaj fjale, siç u përdor në Europë? It's difficult to make a generalization. Është vështirë në fakt të bësh një përgjithësim. Because of the fact that even within the Balli Kombëtar, for example, Për shkak të faktit se edhe këtë balli kombëtar, për shembull, there were groups that resisted at one point, ceased resisting at another point, kishte grupe collaborated që at në a një third moment point. rezistoan të historisuar, në një moment tjetër u tërhoqër, në një moment bashkëpunuan, në një moment tjetër jo. But if you mean, for example, like Quisling in Norway or the Nadic government in Serbia, I would Ora suggest nëse do të no. flisim për Quislingot e Norvegjisë apo për qeverinë Quislinge të në Serbi, do të thoya që jo. Certainly, nationalists joined various collaborationist governments, but there wasn't, I would suggest, a consistent policy of collaboration from the very beginning of the Italian invasion until the day the Germans left. Është e vërtet që nacionalistët në momentet caktuara pra kanë bashkëpunuar me qeveritë fashtiste apo gjermane më vonë. Megjithatë nuk mund të them që ishin vërtet kolaboracionist në kuptimin e kësaj fjale. Zoti Fischer, një nga tentativat kryesore për bashkëpunimin midis nacionalistëve dhe komunistëve në Shqipëri, marrëveshja e Mukjes,
dështoi vetëm 2 javë mbasi ishte arritur kjo marrëveshje. Kush e ka përgjegjësinë për këtë dështim dhe a mendoni që nëse kjo marrëveshje do të ishte mbajtur në fuqi, rrjedhat historike në Shqipëri do të ishin ndryshe? Blendi, I thought there would be no difficult question. Unë mendova, Blendi, se nuk do të bëje pyetje të vështira. Well, this agreement, of course, is one of the most controversial to have been made during the course of the war, and there are... Në fakt, kjo marrëveshje për mendimin tim është një nga marrëveshjet më të diskutueshme që janë bërë ndonjëherë gjatë gjithë luftës. And there are a whole series of interpretations, even within the Western academic community. Dhe për këtë ka mendime nga më të ndryshme, qoftë edhe brenda komunitetit akademik ndërkombëtar. But I would suggest that both the nationalists and the communists had some interest in meeting at that particular point. Për mendimin tim do të thoja se edhe komunistët dhe nacionalistët kishin të dy palët pra interes për të takuar me njëri tjetrin në atë moment të caktuar kohor. And certainly there was a good deal of pressure from the British in particular. Sikurse pati dhe një presion të madh, sidomos nga britanikët. But I would suggest the preponderance of evidence would lead us to believe Megjithatë, për mendimin tim, shumica e provave që ekzistojnë për të do të bënin që të mendonim that the Yugoslav agents attached to Hoxha se agentët jugoslav që ishin atashuar tek Enver Hoxha took a very, very negative view of this agreement. Patën një mendim shumë negativ pra për këtë marrëveshje. Because of course, the concept of an ethnic Albania, which was included in it, and shkak të konceptit të Shqipërisë etnike, i cila përfshihej në të. And put considerable pressure on Hoxha to reject the agreement soon after it was signed. Gjë për të cilën ata i bën presion shumë të madh Hoxhës pra për të hequr dorë nga kjo marrëveshje pak kohë mbasi ajo ishte nënshkruar. In terms of the second part of your question, I think it's possible that the situation in Albania after World War II would have been considerably different. Në lidhje me pjesën e dytë të pyetjes tuaj, do të thoja që ka shumë të ngjarë që zhvillimi i mëtejshëm i Shqipërisë mbas luftës së dytë botërore, nëse kjo marrëveshje pra nuk do të ishte prishur, do të kishte qenë ndryshme. Had the nationalists at that point began collaborating with the communists, në rast se nacionalistët për shembull në atë moment do të kishin filluar të bashkëpunonin me komunistët, they would have been given much more in the way of material support from the British. Ata do të kishin marrë shumë më tepër nga pikpamja e ndihmës materiale pra nga britanikët. It is unlikely that as many of them as did would have slipped into collaboration. Dhe nuk do të kishte ndodhur që shumë prej tyre ashtu siç ndodhi në fakt kishin bërë bashkëpunëtar. And as a result, at the end of the war, would have maintained a degree of political presence. Prandaj ata do të kishin në fund të luftës, pra do të kishin pasur një prani më të madhe politike. Whereas once they essentially stopped resisting, they destroyed their post-war position. Por me ndërprerjen e rezistencës së tyre, ata pra humbën edhe gjithë pozitat që mund të kishin pasur mbas lufte. Zoti Fischer, si e shihni ju rolin e Enver Hoxhës gjatë luftës së dytë botërore? I think Hoxha was responsible for at least a good deal of the direction of the policy of the Communist Party. Ai ishte përgjegjës për një pjesë të madhe të drejtimit të politikës së Partisë Komuniste. And therefore also the policy of the LNC. Sikurse edhe të politikës së Frontit Nacional Shqiptar. He acted as a catalyst. Ai shërbeu si një katalizator. And although certainly many of the positions and the direction in which he moved came from the Yugoslavs, edhe pse ai eci në një masë të madhe në drejtimin që vinte pra nga Jugosllavët. He certainly was responsible for applying them to Albanian conditions. Ai mund të them se atij mund t'i atribuohet merita që këtë drejtim, këtë udhëzim e zbatoi në kushtet e Shqipërisë. So I would conclude that his role in terms of assuring the victory of the Communist Party at the end of World War II, pra roli I tij për atë që të siguronte fitoren e Partisë Komuniste në fund të luftës së dytë botërore,
was extremely important, Ishte jashtëzakonisht e rëndësishëm. although perhaps not quite as important as German policy. Ose ndoshta, edhe pse ndoshta jo aq i rëndësishëm sa politika gjermane. Zoti Fischer, ju sapo keni shkruar një libër për diktatorët e Ballkanit. A mund të thuhet që veprimtaria e Enver Hoxhës gjatë luftës mund të ndahet nga ajo e pas luftës? Pra një nga diktatorët më të ashpër të Ballkanit në 50 vjet, mund shihet në një këndvështrim tjetër gjatë 5 viteve të luftës? Oh, I think it's possible. He, of course, is part of my book on Mendoj Balkan se është e mundur dictators. një gjë e tillë, natyrisht ai është pjesë e librit tim. And I would argue that he was responsible really for two separate but clearly connected policies. Ai ishte përgjegjës për dy politika krejtësisht të ndara, por megjithatë do të thoja prapë të lidhura. And one, I would suggest, and possibly the most important, was the creation of a new nationalism in Albania. Njëra ishte ajo krijimi pra një nacionalizmi të ri në Shqipëri, A nationalism which would create sort of a cohesive state with which ultimately to build socialism. një nacionalizëm i cili bëri të mundur krijimin e një shteti të lidhur, i cili pra më vonë do të ndërtonte socializmin. Si shpjegohet që një nga problemet tjera diskutueshme është roli i mbretit zog? Si shpjegohet që mbreti zog nuk arriti të krijojë një qeveri në mërgim në Londër, ashtu sikurse bën gjithë monarkët e tjerë ballkanik të larguar nga ushtrit pushtuese? Well, he certainly made many attempts. He was unsuccessful, I would Ai bëri padyshim shumë përpjekje edhe pse s'pati sukses. he was unsuccessful, I would suggest, for a whole series of reasons. Nuk pati sukses për mendimin tim për një mori arsyesh. Partly, as we spoke earlier, as a result of his reaction to the Italian invasion, Pjesërisht, si shtam dhe më përpara, për shkak të qëndrimit që mbajti në lidhje me pushtimin italian. he lost what support he had in Albania at the time. Ai humbi atë përkrahje që kishte në Shqipëri në atë kohë. And this is essentially what British intelligence agents were telling the Foreign Office when the Foreign Office asked whether or not a recognition of a Zog government would be useful for the war. Dhe me këtë qëndrim, i cili u përçua në Ministrinë e Jashtme britanike nga agjentët e saj në Shqipëri, kur ministria pyeti nëse ja vlente që të mbështeti një qeveri në mërgim, pra një qëndrim i tij bëri që mbreti Zog të mos e kishte këtë përkrahje. And I think the position of the Greek government in exile was important as well. They Gjithashtu dhe si thash edhe qëndrimi i qeverisë greke në mërgim ishte po ashtu i rëndësishëm. They opposed not only the recognition of Zog as the official government in exile, Ata kundërshtuan jo vetëm njohjen zyrtare të qeverisë së mbretit Zog në mërgim, but also the declaration which the Allies made in December of 1942, por dhe deklaratën që bën aleatët në dhjetor të 42-shit, that one of the goals of the war would be the recreation of an independent Albania. se një nga qëllimet pra të luftës do të ishte rikrijimi i një Shqipërie të pavarur. And I believe there are other factors as well, but those are perhaps the most important. Ka gjithashtu dhe faktorë tjerë, po këto të dy ishin më të rëndësishme. Meqense u përmend disa herë Britania e Madhe, një nga problemet më të diskutueshme të historiografisë shqiptare të këtyre 60 viteve ka qenë ndihma e britanikëve gjatë luftës. Duke nisur që nga historitë mbi dy këpucë të njëjtës këmbë që tregon Enver Hoxha në librat e tij, deri tek pretendimet e viteve të fundit që Britania e Madhe ka luajtur një rol të madh jo vetëm si ndihmë financiare, por edhe luftarake për forcat partizane. Cili është këndvështrimi juaj? Oh, what is your view on this? Well, I believe that the British contribution certainly was of considerable importance. Për mendimin tim, kontributi britanik ka qenë padyshim një rëndësie të konsiderueshme. In terms of material aid, for example, Qoftë nga pikpamja e ndihmës materiale, për shembull, during the summer of 1944, gjatë verës së 44-s, the high point was perhaps 150 tons of material a month being flown into Albania. Ata dërgonin në Shqipëri rreth 150 ton ndihmë materiale në muaj. Some of it certainly was not particularly useful, as you suggest, in terms of the shoes. Një pjesë të cilës, siç tha dhe juve, mund të mos ishte vërtet e dobishme për sa i përket për shembull këpucëve. But I don't think it's possible to conclude that the British were responsible for the victory of Hoxha. Megjithatë, nuk besoj se mund të thuhet
ky konkluzion që britanikët ishin përgjegjës përfitore në Hoxhës. And this is an argument which one finds still in England today amongst the remaining British officers who were here during the course of the war. Është një argument që mund të haset tek ato oficerët britanik që janë ende gjallë që ka qenë në Shqipëri gjatë luftës. The partisan army by the summer of 1944 would not have been maintained on that much material. In other words, they needed not only supplies from the countryside, Ushtria partizane në verën e 44-s nuk mund të them se mund të mbajë me atë ndihmë, ajo kishte nevojë për shumë më tepër. but also a good deal of local support. Kishte nevojë edhe për një mbështetje të madhe të vendit. But I think, having said that, there were a few periods where British aid was critical. Megjithatë, mund të them se në momente të caktuara ndihma britanike ka qenë jashtëzakonisht e rëndësishme. For example, in the Battle of Dibra, I would suggest Për shembull, në betejën e Dibrës, the British aid made it possible for Mehmet Shehu to take that German garrison. Vetëm në saj të ndihmës britanike, Mehmet Shehu mund të them se pati mundësi që të merrte atë garnizonin aty. Indeed, the training and equipping of the first partisan brigade, I think, to a certain extent, was one of the critical points of sort of positive contribution. Edhe përgatitja dhe furnizimi me armatim dhe me pajisje të tjera i brigadës së parë partizane, gjithashtu për mendimin tim është një moment që tregon ndihmën e madhe që ka dhënë Britania. Zoti Fischer, dy nga njerëzit e rëndësishëm politik shqiptar të luftës dytë botërore vazhdimisht janë denigruar në këto 60 vite. Do të fjalë për Mithat Frashërin, kryetari i ballit kombëtar, dhe Abbas Kupi, i cili në fund të luftës u bë themelues dhe drejtuesi një force legaliste dhe monarkiste. Në këndvështrimin tuaj, cili është roli i këtyre dy njerëzve dhe si mund vendosen ata dy në historinë e Shqipërisë? I would suggest that Abbas Kupi perhaps is more important in terms of the history of Albania during World War II. Do të thoja për mendimin tim që Abbas Kupi është ndoshta më i rëndësishëm nga pikpamja e historisë së Shqipërisë në luftën e dytë botërore. Despite the fact that certainly towards the end of the war he ceased effectively resisting the occupation. Edhe pse nga fundi i luftës rezistenca e tij ndaj okupacionit, ndaj pushtimit, pra mund të them se pushoi se ekzistuari. But because of the fact that he seems to have organized the only principal resistance against the Italians in 1939. Por për faktin që ai ishte ndoshta i vetmi që ose kryesori që organizoi rezistencën ndaj italianëve në 39-ën. I think he deserves considerable credit. Mendoj që ai meriton mjaft kredit për këtë, nderim për këtë gjë. Po Mithat Frashëri? What about Mithat Frashëri? Mithat Frashëri is a more difficult personality, I think, to deal with. Është për mendimin tim një personalitet më i vështirë për të trajtuar. I think I would still consider him to be essentially a patriot. Do ta quaja kryesisht patriot. Despite the fact that obviously he played a critical role in the occupation regime. Pavarësisht se i luajti një rol të madh në regjimin pushtues. But I think it's possible to argue that Mithat Frashëri was interested in really sort of saving as much as he could. Por mund të thuhet se Mithat Frashëri ishte interesuar të shpëtonte aq sa mundej. Although clearly his role will continue to be much more controversial. Megjithse do të them se roli i tij do të vazhdojë ende të konsiderohet një rol mjaft i diskutueshëm. Në parathënien anglisht të botimit tuaj, të shkruar nga zoti Ingrao, thuhet se Shqipëria ndej asnjëse në dy luftrat botërore. A mund të thuhet realisht kjo? Well, it's interesting that you should mention that because përshtypje që e përmendet një fakt të tillë. We had discussions about this when he wrote this introduction. Sepse kur ai e shkruajti këtë hyrje, në fakt neve patëm një diskutim pikërisht për këtë gjë. The Albanian puppet regimes under the Germans certainly attempted to declare themselves to be neutral.
Qeverit kukull që ishin në sundimin e gjermanëve u përpoqën të deklarojnë se mbanin një qëndrim neutral. And attempted, as any normal government would do, to establish relations with other Balkan states and indeed other countries. Dhe ashtu si çdo qeveri normal e zakonshme u përpoqën të vendosin marrëdhënie me vende të tjera të Ballkanit dhe vende të tjera. But I think it may be a bit of an overstatement to suggest that Albania, under these occupation regimes, was neutral. Por, për mendimin tim do të ishte dise egzageruar të thoje që qeverit kukull shqiptare nën pushtimin gjerman domethënë mbajtën një qëndrim neutral. I will have further discussions with Mr. Ingreo on this point. Unë do ta diskutoj edhe më tej me zotrin në fjalë këtë temë. Zoti Fischer, mbetja e Shqipërisë në 1945 nën atë që quhej perandoria komuniste i dedikohet më shumë aktivitetit komunistëve në Shqipëri, rezistencës komunistëve në Shqipëri apo marrëveshjes së Jaltës? Well, I would suggest it's again sort of a combination of things. I mean, certainly the Edhe kjo do thoya që është një faktor që i dedikohet një sër faktorëve ngjarjesh. certainly the communists in Albania essentially produced a state where nothing existed in 1945. Në fakt komunistët në Shqipëri prodhuan një shtet kur në vitin 1945 nuk ekzistonte një gjë e tillë. But clearly, had Albania been a factor in terms of Yalta and had the Western powers insisted from Stalin that Albania remain outside of the Soviet sphere of influence, Por nëse Shqipëria vetë do të kishte qenë një faktor në Jaltë, dhe nëse perëndimi do të kishte ushtruar presion te Stalini që Shqipëria të mbetej jashtë sferës së Jaltës, the communists certainly could have been overcome as they were in Greece. Komunistët me siguri do ishin rrëzuar ashtu siç ndodhi në Greqi. So Yalta is certainly a critical factor. Prandaj mund të them se Jalta ishte vërtet një faktor shumë i rëndësishëm. Një nga dy pyetjet e fundit tash. One of the two last questions. Cili është këndvështrimi juaj ose si e gjykoni ju historiografinë shqiptare? Fi. Po dua një përgjigje të hapur. I would like an open, frank answer. Well, I would suggest that during the Hoxha period, Do të sugjeroja që gjatë periudhës së Hoxhës, Albanian historiography dealing with the period prior to the 19th century was very good. historiografia shqiptare që merrej me periudhën përpara shekullit të 19 ishte shumë e mirë. I would argue that historiography dealing with the 20th century was politically influenced to the extent that it cannot be considered to be an objective analysis. Kurse ajo që merrej me shekullin e 20 ishte kaq e influencuar politikisht, sa që për mendimin tim mund të them se nuk ishte e aftë të bënte një analizë objektive. Which is why I hope my book will be of some contribution in terms of reevaluating the role of Albania during World War II. Presoj se libri im I dytë do të jetë një kontribut për të rivlerësuar rolin e Shqipërisë gjatë luftës së dytë botërore. Libri juaj I fundit që po pritet botohet këto ditë në Angli. I bie të jetë një libër me listë gjatë. A mund të thoni diçka më tepër për këtë libër dhe kur mund botohet në Shqipëri? Yes, unfortunately, it probably will not appear for at least 6 months. Për fat të keq nuk do të dalë pa kaluar edhe 6 muaj të tjerë. I have still to receive some of the chapters promised by some of the contributors. Sepse më duhet të pres për disa kapituj të tij, të cilët duhet I shkruajnë disa kolegë të tjerë. But in this book, I hope to analyze the nature of authoritarian rule in the Balkans in the 20th Por unë në këtë libër century. shpresoj të analizoj natyrën e regjimeve autoritare në Ballkan And perhaps come to some general sort of political conclusions. dhe të shpresoj të dalë me disa konkluzione të përgjithshme politike. I promise to send you a copy as soon as it comes out. Ju premtoj Thank se you. do t'ju dërgoj një kopje posaçë të dalë libri. Dhe pyetja e fundit, And the cilët janë last përfaqësuesit e Shqipërisë në këtë libër? question. Oh, the Albanian representatives will be King Zog and Enver Hoxha. Përfaqësuesi shqiptar do të jenë Mbreti Zog dhe Enver Hoxha. I would thank you very much to be present here in Klan TV. Thank you And, very Falenderoj much. shumë që I ishit I will see you pranishëm. in the next time. I appreciate it. Thanks Të again. shihemi përsëri. Të
Të nderuar teleshikues televizionit Klan, sapo keni ndjekur këtë intervistë me zotin Benard Fischer, një nga albanologët dhe historianët më të njohur të historisë së Shqipërisë, që sidomos në periudhën nga vitet 1924 deri në vitin 1945. Një pjesë mjaft e trazuar e historiografisë shqiptare, një pjesë e trazuar e historisë së Shqipërisë, e cila ka lënë gjurmë, pra jo vetëm të shkuarën, por natyrisht po vazhdon të dominojë një masë të konsiderueshme dhe situatën aktuale politike në vend. Pra duke falenderuar zotin Fischer që ishte i pranishëm këtu në studion e televizionit Klan dhe duke shpresuar që në raste të tjera do të vazhdojmë të kemi albanolog, historian të huaj apo shqiptar për të përpjekur të sqarojmë diçka nga kjo periudhë e tensionuar dhe njëkohësisht e turbull politike. Unë ju falenderoj që na ndoqët sot dhe shpresoj që do të rishihemi përsëri në radhë të ardhshme. Pra natën e mirë dhe mirupafshim nga studiot e televizionit Klan. Thanks for